Bilanci I 25 viteve pas rrëzimit të regjimit komunist par në aspektin politik, juridik, ekonomik dhe social, duke stimuluar debatin mes eksperteve të fushave të ndryshme, shoqërisë civile apo grupeve të interesit, ishte në qendër të konferencës së katërt shkencore me temë Shteti, shoqëria dhe e drejta, shqiptarët 25 vjet nga ndryshimi I sistemit, organizuar nga Fakulteti I Shkencave Politike dhe Juridike pranë Universitetit Aleksandër Moisiu në Durrës. Konferenca mori një dimension mbar rajonal, ku si partner të saj, veç përfaqësuesve nga organizata apo qendra shkencore nga vendi ynë, ishin dhe përfaqësues të botës akademike nga Kosova, Maqedonia dhe Mali I Zi. Në lidhje me temën e trajtuar në këtë konferencë, dekani I Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridike, Elmas Leci, u shpreh. Kjo është konferenca e katërt e Fakultetit të Shkencave Politike Juridike, konferencën me përmasa ndërkombëtare. Këtu marrin pjesë një seri institucionesh të arsimit lartë nga Republika e Shqipërisë, nga Republika e Kosovës, nga Maqedonia dhe nga Mali I Zi. Tema e konferencës është Shqiptarët 25 vjet pas ndryshimit të sistemeve. Është një temë mjaft e rëndësishme, mjaft e nxehtë dhe mjaft kuptim plot. Ajo kërkon të përqoj dhe të evidentoj të gjitha ato ngjarje dhe fenomene që kanë ndodhur në këto 25 vjet, veçanërisht ndryshimin e sistemeve, që I bëri shqiptarët kudo që janë të ndihen më shumë se sa në një veprimtari të përbashkët ndërkombëtare. Në konferencë u trajtuan me ollësi një sër ngjarjesh të kësaj periudhe 25 vjeçare të tranzicionit postkomunist, ku temat e referuara sollën një pasqyrim real të sfidave të kaluara dhe rrugtimit 25 vjeçar të shqiptarëve.